10 qershori është ditë ndërkombëtare e artizanatit dhe në kuadrë kësaj dite shoqata artizanatit dhe zeve në bashkëpunim me bashkin Shkodër hapi sot panajirin pedonalin Kolidromeno. Këtë panajire kanë ndiku shumë në promovimin e punimeve artizanale, njëkosisht ndimojnë edhe në zhvillimin ekonomisë për arsye se të rritë edhe të rejat, jo vetën të mjeshtrave që kanë trashikim, por edhe të tjerë ju pëlqejnë dhe ka pas të ri, mjaft të ri, të cilët kanë fillu zënate të rejat duke pa panajirin e duke pa prodhimet që paraqiten në panajirë. Ishin punimet e veçanta të artizanëve të palollur të cilët krijuan një atmosferë ndryshe, ndërkohë një vëmendje po i kushtohet edhe rikthimit të zanatave të cilat janë drejt zhdukjes. Ne skuzojmë punën e kështës që e bëmë vite, pasi vjen atë sovjet unë për vete flas. Nuk e di pse humi puna. Nuk kam më rangona që mund të interesohen për këtë punë. Kështu që bëmë kënd që interesohen më rangonat, puna bëhet. Pjesë e këtij aktiviteti ishin edhe performancat artistike të shkollës së mesme Prangjakova, ndërkohë ky panajër do të jetë i hapur deri me datën 16 qershor.